Ndonse fushata për zgjedhjet e 11 majit ende nuk ka filluar zyrtarisht, subjektet pjesëmarrëse në proces për javësh po zhvillojnë takime dhe paraqesin programet respektive. Por ajo që të rriq vëmendjen janë batutat në distancë që shkëmbehen hera herës mes politikanëve, pa lënë më një anë edhe akuzat respektive. Edi Rama, Lulzim Basha dhe Sali Berisha në distancë përdorin etiketime duke tallur njëri tjetrin. Situatë kjo që ka të rriqur vëmendjen edhe të mediave ndërkombëtare në një analizë mbi atë se çfarë po ndodh në Shqipëri. Pra këtë nisje zyrtarisht të fushatës, Intel News ton bufin si figurën që po vendoset në qendër të kësaj fushate në një luftë deklaratash të vazhdueshme. Kryeministri Edi Rama dhe kreu i opozitës Sali Berisha e kanë përdorur zogun si një armë metaforike për të tallur njëri tjetrin. Rama, një përdorues i shpeshtë i rrjeteve sociale për të çuar përpara mesazhin e tij, ka postuar një sër videosh me kukuvajka, të cilat i paraqet me zërin e Berishës. Në një mesazh në fillim të muajit mars, Rama u tall me thirrjen e kreut të Partisë Demokratike Berisha për bojkot të orëve mosimore dhe protesta kundër ndalimit të qeverisë në rrjetin social TikTok, duke e quajtur atë një buf moçali. Bufi i kënetës u bën thirrje fëmijëve të protestojnë për mbylljen e TikTok dhe u kërkon prindërve të dalin në protest për TikTok. Kjo është këneta e opozitës dhe filozofia e saj, tha Rama. Ndërsa tallja e Ramës vazhdonte, më 28 mars, Berisha u shfaq në konferencën e tij për shtyp me një buf. Ai u tha gazetarëve se bufi ishte simbol inteligjence dhe mençurie. Bufi i bardh, tha ai, nuk ishte thjesht një zog. Ai përfaqësonte njohurinë dhe fuqinë vendimarrëse në Greqinë e Lashtë dhe Rom. Nuk mund të më shani duke më quajtur buf, deklaroi Berisha. Bufi ka qenë simboli mençurisë, dijes dhe vendimit për mijëvjeçar. Edi Rama mendon se mund të më ofendoj duke më quajtur buf. Ignoranca nuk është argument. Theksoi ai. Rama u kundërpërgjigj shpejt. Çfarë tha sot? Unë jam një buf. Unë jam një buf. Është një fillim i mbar që pranuat. Një buf është i mirë në habitatin e tij, por jo ky bufi me dy këmbë që e ktheu Shqipërinë në një moçal, tha Rama. Në Facebook, ku Rama ka 1.6 milion ndjekës ndaj 1.1 milion të Berishës, shkëmbimi ka nxitur si dëfrime, ashtu edhe kritika. Disa kanë qeshur me referencat e zogjve, ndërsa të tjerë kanë dënuar mungesën e seriozitetit në debatin elektoral ose fyerjen e nënkuptuar ndaj bufëve. Një përdoruesi i Facebookut komentoi: "Për mendimin tim, kjo i ofendon bufët. Berisha është një gjarpër." Të tjerë kritikuan Ramën për nivelin e debatit. Mediat sociale për zgjedhjet në Shqipëri tashmë po përdoren mirë. Të dy liderët politik kanë ndjekës të konsiderueshëm në platforma si Facebook dhe Instagram. Ata i kanë përdorur këto kanale për ta nashkaluar kufizimet me cilat përballen në media tradicionale. Rama poston me pafundësisht për arritjet e qeverisë, takimet e tij ndërkombëtare dhe ndërveprimet e tij me publikun, ndërsa Berisha përdor platformat për të transmetuar konferenca për shtyp dhe ngjarje të fushatës së tij. Mediat sociale kanë qenë në qendër të debatit politik kohët e fundit, por qeveria e Ramës vendosi një ndalim njëvjeçar të TikTok, duke përmendur nevojën për të mbrojtur fëmijët nga përmbajtjet e dëmshme pas vdekjes së një 14 vjeçari pas një sherrri të nisur në media sociale. Kritikët argumentojnë se masa ishte krijuar për të penguar aftësinë e opozitës për të përcjellë mesazhin e tyre tek votuesit përmes TikTok përpara zgjedhjeve të majit. Berisha dhe Partia Demokratike e drejtuar prej tij protestuan kundër ndalimit në mes të marsit, megjithse sipas raporteve të medias lokale, pjesëmarrësia ishte relativisht e ulët. Gazetarët dhe grupet e të drejtave të njerëzit kanë kritikuar gjithashtu ndalimin e TikTok, duke argumentuar se vendimi cënon lirinë e fjalës dhe kufizon shprehjen politike përpara zgjedhjeve. Partia Socialiste e Ramës është në pushtet që nga viti 2013 e po kërkon një mandat tjetër në zgjedhjet e përgjithshme të majit. Demokratët duan të rikthehen në pushtet, por shanset e partisë janë dëmtuar nga një luftë e brendshme, si dhe nga sanksionet e SBA dhe Britanisë së Madhe ndaj kreut të saj Sali Berisha.